Petët e byrekut janë gati, hejo njerëz të bukursini si po kaloni. Si të shikoni kanë zënë gjithë shtëpi, nëse po i lëm që të thahen, që tham që të mona dali kyll byreku. Edhe tani do ta shtrojmë byreku në tepsi, si e shtrojmë, në fund të tepsisë kuptohet që do vendosim vaj, që të mona ngjitet byreku. Edhe pastaja petët me radhë, midis petëve do vendosim vaj që të mos ngjiten petët me njëra tjetrën, edhe që të dali më i shkrifët byreku. Pasi kemi vendosur 3 petë në fund, do t'i hedhim këtë përzierjen, të cilën ua tregova edhe te video e parë, si e përgatitëm. Ka brenda qep të njoma, qep të thata, preshë, spinaq, djathë, nga të gjitha këto gjërat e mira jami. Edhe si të shikoni, petët, pastaja këtë përzierjen, petë prapë, përzierje të gjitha me radhë, derisa të bëhet gati byreku, derisa ta shtrojmë të gjithë byrekun. Në pjesën e fundit do t'u tregoj se si deli pjekur edhe në 7 gradë.